بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الصون تملينا الله عز وجل يبي بتاكيم من الدوت نا تاكيم من التيتولون قرآن ذا أورتسي ندرسا تيما أكيمة تلاش تيما قرآن ذا ثيريا دبا ثون صون تاشت قرآن ذا ثيريا دوشي ها فيسا دوت. Sigurisht s'keni haru që sot një javë kemi fol lidhur me kuptimin e fjalës Kur'an, lidhur me përkufizimin praktik ose terminologjik të asaj se çka është Kur'ani, i kemi përmend disa gjana, do më thonë, lidhur me mrekullin Kur'anore. Sonte do të flasim për shpalljen dhe zbritjen e Kur'anit. Kur themi shpalljen dhe zbritjen e Kur'anit, nuk e kam për qëllim shpalljen e Kur'anit edhe zbritjen e tij, po e kam për qëllim shpalljen përgjithësi edhe zbritjen e Kur'anit në veçanti. Nëse ju kujtohet, e kemi përmendur javën e kaluar një pjesë të ajetit ku Allahu i madhruar i thot Muhammedit sallallahu alaihi wasallam: "Wa innaka latulqa al-Qur'ana min ladun hakimin alim." Ti e pranon Kur'anin prej ati që është i urt edhe i gjithdishëm. E pranon Kur'anin, djetarët, komentatorët e Kur'anit kanë dhonë në mendimet të ndryshme, sëqarimet të ndryshme, lidhur me kuptimin e kësaj, qysh Muhammedi sallallahu aleyhi vesellem e pranon Kur'anin. Qka dhe me thonë kjo pranim i Kur'anit? Disa kanë thonë se ty Allahu është ai i cili ta mundëson me nëzonë Kur'anin, me mbajtë në mendë, dhe me thonë me e majtë në mend edhe mos me e haru. Disa tjerë kanë thonë, jo, ti e pranon me një fjallë, ajo bukfalisht fjalla pranon, që ka do me thonë, ti e merë Kur'anit, ty Kur'anit vjen prej Allahut fuqi plot, si do që tjetë të gjitha këto kuptime edhe shumë, do me thonë, të atila që i kanë shkru komentatorët në librat e tyne, e kanë qëllimin se Kur'ani vje prej Allahut subhanahu wa ta'ala dhe ate e pranon Muhammedi sallallahu alaihi wasallam me të gjitha format e pranimit, duke e marrë atë, duke i ardhur si shpallje, duke e nxënë përmendsh, duke e kuptu, duke qenë në gjendje me erë produku sa erë ka qenë nevoja, edhe duke u apërcjell atë të tjerëve. Kjo është lidhur me atë që Allahu azza wa jalla e quan pranim të Kur'anit, ndërsa në ajete të tjera Allahu e përmend edhe shpalljen. E përmend وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا فت الله نسورا الشورا آيات نشطات فت كسيسوي ني تاكيمي زبريت تاكيمي شبال أوحينا نظن تاكيمي شبال تي كت قرآن نجوهن عرابة نسورا النساء الله يفت إنا أوحينا إليك ني تشبالهم تي باي برمند كندرينور نظن باي برمند قرآن برمندت وتم شباليا. Sido që tjetë, në të gjitha format e shprejhjes kuranore, ardhja, zbritja, shpallja e Kuranit e ka një kuptim të përgjithshëm. E kuptim është lidhja e tokës me qiellin. Në tokë jetojnë njerëzit, në qiell është Allahu fuqiplot, ardhja e Kuranit prej nalt poshtë nën kuptan, do më thonë, ose është thelbi i gjithë aty në shprejeve cilat i përmend Allah subhanahu wa ta'ala në Kur'an. Dhe duke qenë se kjo është një prej mirësive më të mëdhaja, ose është mirësia më e madhe pa konkurencë që Allahu ja ka dhënë njerëzimit, shpallja në përgjithësi e dhënja ose zbritja e Kur'anit në veçanti për umetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, prapë këtë mirësi të madhe Allahu i madhruar e ka përshkruar në Kur'an me dy shprehje të paraafërta. Dy folje, prej cilave rrjedhin pastaj edhe paskajore, gjithsesi, po që janë prej të njëjtës rrënjë, por kanë kuptime shtesë njëna prej tjetrës.
Në njërën, Allah i madhruar thot, inna enzellahu Kur'anën Arabia. Ne e kemi zbrit për atë, Kur'an në gjuhën Arabe. Enzelna, e kemi zbrit. Në dytën, përmendët një shprejë tjetër, nëzëlna, jo enzëlna, po nëzëlna. Thotë Allahu, inna nëzëlna alejke l-Kur'ane të nzida. Ne ta kemi zbrit ty Kur'anin me zbritje. Kjo është konfirmim i të njëtës shprejhje. Është ajetin 23 i surës El-Insan. Pas ka jorët e këtyne dy foljeve, e para është inzal, e dyta është të nzil. Është mirë me i pas parasysh nëse vezdoni me i shënu, po dhe nëse nuk doni nuk ka problem. Po du me thonë se të shprejhja e parë, inna enzëllahu Kur'anën Arabia, djetarët thonë se inzali është zbritje e për njëherëshme. Dhe Allahu kur thotë enzëllën e Kur'an, e kemi zbrit Kur'anin në këtë formë, me shprejhjen inzal ose enzëllëna, e ka për qëllim zbritjen komplet të Kur'anit. Pak më vonë kena me e pa qysh edhe kur ka ndodhë aja. Ndërsa në shprehin e dytë tenzil, në zelna, tenzil do në thotë zbritje graduale, zbritje pjesë e Kur'anit. Djetarët, kër i kanë marë këto ajete, pasaj kër i kanë marë edhe shumë sëqarime që i ka dhonë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, pasaj edhe disa komentet sahabeve, ndërsa e dini, ose do të dim të gjithë, se komentet e sahabeve, kër kanë të bojnë, me gjona të cilat janë të gajbit, me gjona për cilat nuk ka mundësi njeri me arrit deri të njohja e tyre, përvesën e përmjet shpalljes, sahabiu kur thot Ibn Abbasi për shembol, kështu është një pun, a dhjet që ajo si nështrot eksperimentit, është gajb, atëherë kjo e merë vlerën, sikur se me thonë, aj e kom digju për i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se është e pamundur aj edhe me e pas një për i dikuj tjetër këto. E pamundur është me e pas mësu atë në ndë një form tjetër përves se e kam digju për i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E sahabet nga njerë nëj kanë sharu do gjona, të cilat janë të botës transcendentale, janë të asaj natyres që veç me shpallje mundën me u konfirmu, edhe e kam përmend ato si fjallë të vetën, jo se kam dash një a përshkru vetës një njohurit këtilë. Mirë po përshkak se puna e ka lypë që ashtu, veç me e përmenë qatë sëqarim, ndërsa aja e merë hukmin sikur se me e pas dizhu prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ose sikur se me thonë ata ka thonë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kër i marim kretë qëto, edhe shprejet kuranore, i marim edhe sëqarimit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe thonjet e sahabeve, atëherë djetarët kër i kanë marë kretë këto, edhe i kanë rëndite, edhe i kanë analizu, edhe i kanë hullumtu që shduhet, kanë arë në përfundim se Kurani i ka përjetu tri zbritje. Kurani i ka përjetu tri zbritje. Dytë parat jenë konë inzal, e treta ka qenë tenzil. Qka dhe më thonë dytë parat inzal? Në dytë parat, Kurani ka përjetu zbritje të tërsishme, komplete. E para është zbritja e Kur'anit në Lauhul Mahfuz. Thot Allahu i madhruar, innehu le Kur'anun kerimun, fi Lauhin Mahfuz, dy ajetet e fundit të surës El Buruç, 21 dhe 22. Aja është një Kur'an fisnik i zbritur në Lauh Mahfuz. Çka është Lauh Mahfuz? Bukfalisht është i bjen pllak e rujtun mirë. Subhanallah. Përpara tash, kusht më i vjetër, fjala pllak kanë kuptuar diçka të çështo. Sot fjala pllak e ka një kuptim pak më ndryshe, këta djemë të ri, sidomos kush merret pak më shumë me informatikë, me kësizona, fjala pllak nuk e ka për qëllim me konë që i ka që e madhe, por çka e ka për qëllim? Një vend ku mund është me rujtë të dhana, është qështo apo jo? E Lauhul Mahfuz nuk është qështo që që kuptojmë na. Mirë por realisht e Lauhul Mahfuz është, dhe më thonë, pllaka që shdo këtë nuk e dim, në cilën janë të rujtë na të gjitha të dhana, të mënyrë absolute të gjitha të dhana. E një për atyre të dhanave është edhe ardhja zbritja e Kur'anit në atë Lauh Mahfuz, në atë pllak universale të rujtjes së të dhanave në mënyrë absolute. Prej ku ka zbrit? Allahu Azza wa Jalla ka zbrit, se Kur'ani është fjala e Allahut, edhe është cilësi e tij, kështu që si i tillë mbetet i përjetshëm. Pas kësaj, Kur'ani ka përjetuar edhe një inzal tjetër, zbritje komplete, prej Lauhul Mahfuzit ku në qiellin e kësaj bote.
Edhe kjo ka argumentume me argumente ndoshta duket indirekte prej Kur'anit, mirë po me sharime tjera kuptohet sharime qofshin hadithe ose transmitimet të sahabeve të djetarve. Thot Allah i madhruar, inna enzelnahu fi lejletin mubareke. Na e kemi zbritur atë në një natë të bekuar, në surën Duhan, ajeti i tretë, ndërsa në surën El Qadr, ajetin e parë, Allah i madhruar thot, inna enzelnahu fi lejletin Qadr. Ne e kemi zbrit atë komplet në natën e Qadrit. Në natën e Qadrit, ose në natë të bekuar, e natë e bekuar, si ma zhjitha gjasa e prap, dhe vë thonë, përputhet të jetë natë e Qadrit, është zbritja që ka përjetu Kur'ani prap prej Lauhul Mahfudhit në qiellin e kësaj bote. Halas ka fillu me arën tokë. Qëto janë dy zbritjet e para inzal që janë zbritje të komplet Kur'anit. E pastaj vije zbritja e tretë që është tenzil. E tenzil thamë është zbritje qka? Qfarë zbritje? Graduale, e pjesërishme, pjesë. Që ka ardhë me te Gjibrili, ka ardhë me te Gjibrili pjesë si pas nevojës, si pas rrethanave, si pas asaj që e kanë kërku. Gjithsesi rrethanat edhe nevoja, por rrethanat edhe nevoja nuk kanë qenë determinusi kryesor edhe i vetëm i zbritjes së Kur'anit, por determinusi kryesor mbetet urtësia edhe dija e Allahut fuqiplot për atë çka i vjen njeriu. Edhe në këtë rast Allah i madhruar thot në surën e shuara, në ajetet 193 dhe 194, kemi përmendë dhe javën e kalume, në zële bihir ruhul emin, ala kalbike, li të kune min el mundhirin, me këtë Kur'an ka zbrit bashk, do dhe në shëqërim të ti, ka ardhë shpirti besnik, është fjale për Gjibrilin, e ka siel ate në zemrën të andë në njërë që ti t'jesh njëri prej atyre që thrasin në rrugën e Allahut, bilisanin arabijin mubin, me një gjuhë të pastër arabe. Që kjo saj përket zbritjes së Kur'anit? Tash do të flasim dy gjana tjera. Shpallja si shpallja në përgjithësi, edhe tjetra shpallja e Kur'anit në veçanti. Shpallja, na i themi shpallje, mundë me i thonë inspirim, mundë me i thonë frymëzim, mundë me i thonë nuk është me rëndësi çfarë shprehje përdorim, është me rëndësi ta kemi parasysh për çka jemi duke fol, edhe cila është fjala originale, që i përgjigjet në terminologjin islame, qësaj për çka po flasim, e fjala originale është fjala wahi, apo el wahiu. El wahiu, ose wahi, qëto tri shkronja, wawi, haja, edhe jaja, në kuptim i përgjigjen bëmjes të njoftun, ose shpalljes një kuptim pak ma indirekt në formë të msheft. Dhe më thonë, wahi, nëse dojmë me kuptu që ka dhe më thonë bukvalisht, është me i tregu ti dikujt. Me i tregu ti dikujt. Diçka që aj me kuptu pa u bo publike se ti deshte që atë informat me alon ati. Gati një loj informimi si diskret. E ka përmend Allahu Azza wa Jalla këtë shprehje në atë që ne e quajmë inspirim, e që Allahu ja ka bë bletës për shembull. Wa awha rabbuka ila an-nahl. Zoti e ka inspiru bletën. E ka inspiru Allahu Azza wa Jalla, po flasim për inspirimet apo për shpalljet jashtë pejgamberëve. Hala, për me kuptu çysh është kjo mënyrë të mshef. Nanën e Musait alayhi salatu wa salam çka më bë. Apo Well, oh hayna ila ummika ma yuha. Kur ja bëm të mundshme me edit nënës tonë ato që duaj me edit. Nëna e Musait alayhi salatu wasalam nuk i ka ardhur postieri mi aprunë letra dhe më i thonë se letra e kipe i Zotit. Asi ja ka thënë Allahu azza wajel Xhibrilin. Ajo në një farë mënyrë e ka kuptuar çito që duhet më e bë pa edit çysh i ardh kjo ide. A e keni parasysh? Ose po e përmendin diçka tjetër që s'ka të bëjë me Allahun fuqi plot. Allahu kur e përgëzoj Zekerijajn a.s. i tha, kom e të adhuruni djallë. Cila ishte qudia e Zekerijajn? Qudia cila ishte, habia, pse shprejhat? Ishte i vjetër, tjetër? Dyën ka. Edhe gruja ti ishte shterpe, nuk linte. Atëherë, pëj qudis të madhe, pëj habis të madhe, i tha, o zëtë, ma jep një.
Ma jep një shenjë, tha shenjë që s'ki me ujtë me folë, që? Edhe, fe kërëzja ala kaumihi min el mihrabi, fe auha i lejhem. Doli para popullit vetë, prej vendit ku bënte ibadet, fe auha i lejhem, nësët bihu bukratën, o asila, ose o ashia. Doli para popullit vetë, para njerëzve të vetë, edhe s'vujti mi ju thonë, nuk tha kale, po tha auha i lejhem, ju dha shenjë, boni dhikër, madhërojnë e Allah, bojnë të spihë Allah në të që plohë. Me qëto fjallë, me qëto 2-3 shenë, boj deshta me kuptu nëse wahi në kuptimin gjuhësor qenë ka me ja bo tjetërit të mundshme, me kuptu një diçka me ja përqu, një porosi në mënyrë diskrete. A pe kemi të qartë, tash mundu me thonë, nëse diku ja bon me isharet, ja bon me sy, ja bon me një levizit kokës, në qartë do mënyre, i përgjigjet kjo fjalë. Mirë, shtrohet pyetja në kuptimin, në terminologjin fetare, çka është wahi? Në terminologjin fetare, wahi është shpallja e fesë. Shumë e thjeshtë. Krejt që thotë, çka folëm deri tash, në mënyrë diskrete ose në mënyrë publike, nuk është me rëndësi qysh, në mënyrë të veçantë të tjetë, po fenë që Allahu ja u ka dhonë njerëzve nëpërmjet kujt, nëpërmjet pejgamberëve. Madje kjo shpallje e fesë, e mësimeve fetare, e mësimeve të Zotit, është aq që me thonë e prafërt pastaj edhe me vetë Kur'anin, sa që janë përdorë edhe si sinonimet njëna tjetrës, ose ma mirë me thonë, shpallje ose wahi është përdorë në Kur'an si sinonim i Kur'anit në ajetin 45 të surës El-Enbiya, ku Allahu i madhruar i thotë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, kul innama unzirukum bil wahi, thuaj, unë nuk u atërheqi vërejtjen juve me diçka tjetër përveç se me shpallje, nërsa këtu qëllimi është për Kur'anin. Pra unë u përkujtoj juve me Kur'an, po Allahu e ka quajt atë shpallje. Dhe kjo shpallje tash në këtë kuptim, do më thëmë tash po e kemi një gjatë që lidhët me korniz të terminologjisë, nuk kemi të bojmë këto thjeshtë veç me kuptimet tona, atë njerëzve në përgjithësi, ngritet mbi katër shtylla kryesore, mbi katër baza kryesore, respektivisht, katër pjesë janë cilat e përbojnë këtë shpallje në këtë formë. Aja është burimi, e që është fjale Allahot fuqiplot, është ndërmjetësusi, që është Gjibrili, është subjekti, ose tematika, që është Kur'ani, edhe është objekti, që është kush? Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam. Në thonë fjallë të Allahut në përmjet Gjibrilit, që janë Kur'an, janë shpallë Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam. Kjo është nëse dojmë me e kuptu se qka është shpallë janë kuptimin e terminologjisë islame. Të gjitha format, të gjitha rastet që Allahu o është të drejtu ose ka komuniku me njerëzit me shpallje, përfshihen në dy forma kryesore, në dy katror kryesor, katror të mëdhejt, përgjithshëm gjithsesi. Ose është shpallje e drejt për drejt, ose është shpallje indirekte. Shpallje e drejt për drejt është kur Allahu i fletë robit vetë në mënyrë të drejt për drejt. Sikur se është rasti i kujt i Musait a.s. që Allahu i ka folë në mënyrë të drejt për drejt. Edhe është rast aq i njohor, sa që pa kur farë hamendje, sa e këthuat, kujna i ka folë Allahu, me njerë, gjithë kujt i vjen mendje Musai a.s. dhe pëse Allahu ka folë edhe tjerë robërve të vetë, i ka folë edhe, do më thënë edhe pejgamberve tjerë. Mirë, po Musai a.s. është më njohëri në këtë aspekt. Edhe, do më thënë, kjo është e para, njërë direkte, ndërsa njërë indirekte, është kur Allahu u fletë njerëzve me ndërmjetësim. Me ndërmjetësim për shalë në përmjet me leku. Dhe të gjitha këto prap kuptohen prej fjallës Allahut fuqiplot në surën e Shura, ajeti 51, ku Allah i madhruar thotë, ma kane li besherin, e ju kelli me hullahu illa wahjen, e umi uara i hijab, e ujur si le rasulen, fe ju hjebi i dhnihi ma jesha. Thotë nuk ka njëri cilit Allahu i ka folë ndryshe përveç se në përmet wahjet, do thonë e ka inspiru, a i ndoshta pa e kuptu se është inspiru, ose duke i folë prapa perdës, Allah i fletë drejt për drejt, kjo i dëgjëm fjallë të Allah, nuk e shë Allahon, e jurë si le rasulen,
فيوحي إليه فيوحي بإذنه ما يشاء e dërgën të dërguarin e vetë, që është fjala për Gjibrilin, e ky pasaj ja përcjell atij çka don Allahu fuqiplot. Ky ajet na jep të tri format e inspirimit dhe të shpalljes, që e para është inspirimi që Allahu e zbret në zemrën e robit vet, për këto s'është patjetër me kon pejgamber, e përmendëm rastin e nanës së Musait alayhi salatu wasalam. Disa dietar mendojnë se kjo mundet vetëm në ëndra me u ndodh njerëzve, jo zgjut. Po si do që tjeta e lind ideja, rrjedh ideja në zemrën e robit të Allahut Azza wa Jall, duke mos qenë ai i vetëdijshëm se çysh erdhi ajo ide. Vetëse bindet se çashtu duhet me bë, edhe e bën. E dyta është min wara e hijab pas perdes kur Allahu u flet robërve të vet, sikurse është rasti i Musait alayhi salatu wasalam, edhe rasti i tretë kur Allahu e dërgon të dërguarin apo të deleguarin e vet, që është Gjibrili. E në këtë formë, me një fjalë, ka zbrit Kur'ani. Krejt Kur'ani ka zbrit në përmjet Gjibrilit. Nuk ka diçka pe i Kur'anit që të ketë zbrit ndryshe. Tash erdhën të ajë momente cilin e paralajmërova që zbritja ose format, mënyrat e zbritjes Kur'anit, ose format apo mënyrat e shpalljes së Kur'anit. Se deri tash folëm për shpalljen në përgjithësi, edhe në kuptimin jashtë pejgamberëve, edhe në kuptimin e pejgamberëve, ndërsa erdhëm tash te momenti i zbritjes Kur'anit dhe format e asaj zbritje. Një sahabi i quajtur El Harith ibn Hisham e ka pyetur pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, "Kayfa yatika al-wahy?" Qysh të vjen ty shpallja, ja Rasulullah? Qysh e përjeton ti shpallja? Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Ahyanan yatini mithla salsalati al-jaras." Nganjëherë shpallja më vije sikur se një cingrim e zilës ose diçka aloma e thjesht se kjo. Thot wa huwa ashadduhu alayhi. Kjo është forma më e rëndë, më e vështirë për mua. Thot fejafsimu anni, wa kadu ajtu anhu ma kal, thot unë përqëndrohem, ose gati sa, sigur me thonë, gati sa nuk e humë kontaktin këtërsisht me këtë botë, diri sa jam i përqëndrum me e këshyrë që ka pëndohë, kur të ndërprejt ajo, thot, me automatizëm e kam të qartë edhe e kam të mbajtu në mend që ka më është thonë edhe që ka më është shpalë. Wa ahjanin, ndërsa radhë tjera, jetë me thëllu li el meleku u rajulen, më vjen meleku në formën e njëriut, në formën e burit. Fe ju ke limoni, fe e aji ma e kul, aji më flet, e unë e kuptoj se qëfar më thatë. Gjithsesi, këto dy format që po i dëgjojmë, që të jenë dy format cilat ju ka shpalë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, Kur'ani, ose ka ardhë në përmjet tingullit të zilës, ose ka ardhë në përmjet të personifikimit të melekut në pamjen e njeriut. Po e përmend edhe një transmitim të Aishës radiallahu ta'ala anha, në mënyrë që ti kuptojmë këto dy forma edhe qka dojnë thonë këto. Aishës radiallahu anha thot, "Wa laqad ra'aytuhu yanzilu alayhi al-wahy fi al-yawmi ash-shadid al-bard." Fëjëfësimu anhu, wa inë në gjëbinahu le e të fasadu araka. Thot e kam pa pejgamberin sallallahu aleyhi sallam, duke i zbrit wahje. Do thonë, sahabet kër e kam pa, ata jo që e kam ditë saksisht qka është të ndodhë me pejgamberin sallallahu aleyhi sallam, po e kam pa se komunikimi i ti me rrethin është afër zeros. E kam pa që koncentrimi i ti është kret dikun tjetër, edhe me kalimin e kohës kanë arrit me e kuptu se qështu po i vika shpalja. Jo që e kanë kuptu në qatë moment, mirë po ma vonë e kanë marrë vesh. Që kanë marrë vesh ma vonë? Ma vonë e kanë marrë vesh se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur i ka kalu kje gjendje, i ka thirë njerëzit mi thonë, hajde një që kalëzit që ka mu shpallë si tash. Edhe tash e kanë kuptu, kanë thonë, do më thonë që ashtu që shke shpallë e pas ke pranua, po. Edhe jo ka citu a jetën. Radhën e 2, 3, 4, tani vetë vetë ju e kanë ditë, po, si kur herën e parë që na ka kalëzu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. E thot Aisha radiallahu anha. Thot e kom pa pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke i ardhur shpallja. Në një ditë shumë të ftohtë të dimrit. Ditë me acar. Dhe thot nga balli i rrëdhnin djers.
zakonisht na e dim se ndima njeriu nuk djersitet. Spaku kur qëndron jashtë, spaku kur merr, kur rrin aty kur përballet me të ftoftit. Mirë, po pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është ndjersit, a thu për çka? A ndjersitet njeri në të ftoft? Apo ajo? Ha? Jo. Dikush apo thot po? Kur ka siklet, pa e pas një gazet nuk njërësitët. Do më thonë, e ka një gazet edhe në ftoft njërësitët. Qa dhe me thonë, kjo dhe me thonë se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, edhe pse u konë ditë shumë e ftoft e dimnit, kure ka përjetu shpallin, ose kure ka pranu shpallin, është djërësit pa mas. E kuptojmë se, do më thonë e përmjet këtyne dy transmitimeve, e kuptojmë se shpallja i ka ardhë Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem në dy forma. Është fjala për shpalljen e Kur'anit. Fjala është për shpalljen e Kur'anit. Pse po themi për shpalljen e Kur'anit? Se ka pas raste që pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem ka pranu shpallje, po jo Kur'an, edhe në formë tjetë. Kër i ka folë Allahu pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. A i ka folë apo jo? A i ka folë? Po, kush po thot po? Kur? Kur thot po, do të me ditë edhe Nisra dhe Miraj, kërë ka bo punën e namazit, kërë ka fol me Allah subhanahu wa ta'ala. Mirë pa jësë ka qenë Kur'an. Do thonë, këtë që ato fjallë nuk jenë Kur'an. A e keni parasysh? E ku janë? Bravo, që ashtë të mosë abit ne. E të më dhënë, mos i përjetoni gjonat që ka po flasune si fantastik shkencore. Mundoni pak me inkorporu një orit që i keni lidhur me këto gjana. Dhe më thonë, këtë Kurani i ka ardhë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në dy forma. Ato janë, njëna si cingrim e zilës, e dyta, kur Gjibrili i paracitet në formën, i personifikohet në formën e njeriu. Tash e kom një pytje, parës e thash një sen. Thash, këtë Kurani i ka ardhë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në përmjet Gjibrilit. E tash dy forma për në dalin. A, ku lidhën që të dhjetë? Ja, arro ato. Peja tjetë poshtë. Në të dyjat është Gjibrili shësru si Kur'anit, apo? E, rasti i parë, djetarët e kanë analizu, në nëveç pak të djersitja dhe të sikletit që e përmendan. Allahu i ka thonë Muhammedit sallallahu alaihi sallam, inna se nulki alejke, kaulen thëkila. Ne kemi me talshu ty një fjalë e cila është ka erand. Qëka të me thonë erand? Me shumë pesh, bar erand që ka me të lodhë. Përsa ta e ka përjetu me djersitje Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Dy format. Forma e parë, cingrima e zilës. Sahabet të regojnë, të me thonë kush ka mujt me e pa. Për shemë, Zejdi më Thabiti, radiallahu anë, thot e kom pas njerë, pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, kokën e ka pas pështetun në prenin tim. Ka pushu, thjesht. Në qatë moment i ka orë shpallja. E dhe atë farë shushurime, atë farë cingrime, e kanë dizhu edhe sahabet. Po ata e kanë dizhu si cingrim. Ska ditë që ka përboa. Dërsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shumë ka përjetu vështirësi, se odashtë me e kuptu edhe me deshifru që ato që ka përboa. Edhe thuhet që qaj cingrim është tingulli që ka shkaktu në mënyrë originale ardhja ose afrimi i melekut. A e keni parasysh. Disa djetarë thojnë vetë meleku e kanë shua atë zot, ta qujnë në qatë gjuhë, në qatë mënyrë komunikimi, e cilën pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka kuptu si Kur'an. Disa thonë jo, Kur'ani ka ardhë, mirë po ajo cingrim, ajo tingu, ka qenë levizja ose rahja e flatrave të engjujve, të melaceve, Gjibrilit ose eventualisht ndonjë melek që ka qenë shoqërues i tij. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur ka ardhur në këtë gjendje, gjithsesi ju ka dashur me bën një gjë. Ajo është me u ngrit shumë më lart se sa është gjendja e tij reale. Pse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam çka ka qenë? Ka qenë njeri, ndërsa me mbet thjesht si njeri, në nivelin e njeriut të rëndom. Me mbet në atë nivel, edhe në atë gjendje, s'munët me e kuptu që ka pëndohë, që s'ka mujtë me e kuptu sahabe. E ju ka dasht pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, gjithse si, jo me vetë iniciativa, Allah ja ka mundësu një gjatë tim, me ungrit në nivel, thojnë djetarët, nivel i cili është afër nivelit të melaceve.
Već sa s'ka dalë prej, prej materialës, već sa s'ka dalë prej dimenzionit njërzorës. E ka kap ato që ka dash me kap, që ato ajete që ka i kanar, edhe pas ta jo këthy praf në njërzorën. Mirë po kjo, me dëshmin e pejgamberi sallallahu alaihi sallam, wa hua eshet duhua alej, kjo është ma e randa, ma e fështira për mu. Që kjo i ka ardhë mas fështiri pejgamberi sallallahu alaihi sallam për me e pranu. Zedi ibn Thabiti radiallahu anhu thot, e ka pas pejgamberi sallallahu alaihi sallam kokën në pranin tim. Edhe i ka ardhë shpallja. Thot unë e spodi që ka u bo. Atë shumë thot ju ka rëndu koka, sa që një qasti më tutë që i kam i më thy koma. E dini që kjo dhe më thonë, ashti i mbigjurit është ashti ma i fort në trupin e njëri. Dhe më thonë, deri në atë masë, sa që sigur t'i shkon të e majtë në dorë, se t'i kon tjetën, ndo është ta kishë ndodhë ndonjë kërcitje e qaqë rande ka përjetu pe i gamberi sallallahu alaihi sallam. Njëni pej sahabeve, i quajtun Ja'la ibn Murre, i ka thonë, Omer ibn al-Khattabit radiallahu anhu, i ka thonë, ti Omer, je gjithë me pejgamberin sallallahu alaihi sallam, e din edhe kur i vjen shpallja, a mur është nëherë me më kalzu se, nështë të pëndohë dhe nështë pëvrejnë. Thot, kur të retoj që është të janë shpallja, aman, thot, kalzam, të di që ka pëndohë. Edhe, pejgamber, ka ndohë një moment që pejgamberin sallallahu alaihi sallam, po i vjen shpallja, është mbulu pejgamberin sallallahu alaihi sallam me një petkë. Që mos me e pa njerëzit. Omeri ka thonë që tash është të jarë shpallja. Nëse dhe me e këshyrë, edhe ajo është afru e ka zbuluat petkun, e ka këshyrë pejgamberin sallallahu alaihi sallam, thot edhe e kom pa se ju kishë skuq ftyra shumë, edhe kishte kërham. Në thonë nuk ishte frymarje e rëndant, po ishte frymarje e vështirësume. Skuqe e ftyrës e dim që nuk vjen pa një zarë, gjithashtu edhe që regullimi i frymarjes është ai i cili e bjen, dhe më thonë, gazepi ose sikleti, cilin e përjeton njeri ju në ato qaste. Kjo ishte rasti i parë, forma e parë, pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do të me ungrit, nëse meleku vjen në formën e ti originale, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do të me ungrit shumë afër, asaj botet lartë për me mujt me e kap ato qka po i shpallë. Rasti i dytë, gjithsesi ka qenë i lehtë, për arsye se meleku pastaj ka përjetuar transformimin. Apo transformimi gjithsesi jo dashme ndodhë. Se që aty vjen lidhja, subhanallah, pe qiellit, lidhja e qiellit me tokën, për që ata është i veçantë pejgamber lëko. Pse se melaqet i takojnë dimenzioni i cili për neve është i pakapshëm. I pa kapshëm as me shqisa tona, as me sytë tona, as mundu me i prejka, as mundu me i ufol, as mundu me i ndigju. Përveç gjithse si kur jep leja, Allah, fuqiplot, është tjetër, ajo prapë ndodhë diska e veçanë. Është një dimenzion absolutisht tjetër. Dhe e veçanta e pejgamberve është se qëto qka është e pa kapshme, o dështë me e kapë. E pastaj këtyne të shkretve që janë tokë mja u për cilë me thonë Zotit atë qështu, ose kërkoj për juve qështu, ose kështu me radhë. E tash kjo ka ndohë. Ose pejgamberi është ngritë shumë lartë, ose meleku ka ardhë të qujë shumë poshtë, ka ranë nivellin e njerëzve, ma dje duke u personifiku në formën e njeri ju të caktu. Gjibrili a.s. kur ka marë formën e njeri ju, zakonisht ka ardhë në formën e një sahabijut, i cili e ka pas emrin Dihje ibn Khalife el-Kelbi. Ka qenë një sahabi, një djaliri, i pashëm, i bukur. Edhe ka orë Gjibrili në formë tina. Shpeshe njerëzit e kanë ngatru. Gjibrili u konë kanë mendu njëherë ka orë në shpit pejgamberit sallallahu alaihi sallam. Ka najtë kanë bo muhabet kur ka dalë e ka vetë pejgamberit sallallahu alaihi sallam grune vetë Ummu Selemen radiallahu anha. Ka thunë kush ke qky? Tha qky ke Dihje ibn Khalife. Ani tha. Dullë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i mledhe njerëz të ju tha, o njerëz, du mi ju të regu t'i shka, qëtash ke Gjibrili të onë edhe më tha, kështu. Kjo dhe thot, unë mësëllim, thot, që atërë mora vështë, s'ko akon, dihje, po ko akon Gjibrili alaihi sallatu wasallam. Kur gjo prej, Kur'anit pra nuk ka zbrit jashtë qëtyne dy formave. Kretë që ka zbrit Kur'anit, ka qenë në qëto dy format. Vim të një pjesë përfundimtare e kësaj teme se lidhet shumë me zbritjen e Kur'anit.
Ajo është kohë zgjatja e zbritjes së Kur'anit. Kur'ani e jep, vetë Kur'ani, e jep një të vërtet interesante edhe të pamuhueshme, mirë por nuk e përmend kohë zgjatjen. Kur'ani e jep atë që Allah Azze u gjelë fatua Kur'anën faraqënahu li taqra'ahu ala nasi ala mukfin o nëzëllnahu të nzila. Dhe këtë Kur'an ta kemi nda ne ty. Ta kemi nda, do më thonë, ta kemi dhonë pjesë, nuk ta kemi dhonë për një herë. Në mënyrë që ti të alëzosh njerëzve dal nga dal dhe e kemi zbritur atë me qka? E kemi zbritur atë me të nzil. Qka thamë fjala të nzil? Zbritje graduale. Do më thonë, tu i analizu djetartë. Tu e analizu shto ajete, edhe shto fjalë të Allahut fuqiplot kanë në përfundim si të nxil, po do i ka më thonë zbritje graduale. Jo që na pse ja kena dhon këtë kuptim e Allahu tani e ka përdorur atë shprehje. Ibn Abbas radiallahu anhuma kur flet për këtë ajet, ta kemi ndarë ty Kur'anin, thot ta kemi zbrit pjesë-pjesë, ajet-ajet, ngjarje-ngjarje, rrëfim-rrëfim. Do më thonë, jo të gjitha për njëherë mirë, po në një kronologi bukur të gjatë. Në një vend tjetër, në surën El Furqan, në ajetin 32, Allahu Azze u Gjellë thot, vë kale lëdhine keferu, leule anu zira alehi lë Kur'anu gjumleten u ahide. Muhuesit kufarët edhe një vrejtje, gjithësësi vrejtje aty në u konë pavend, se funi funit absolutisht, zdo me thonë gjokje pun, mirë po që, ata e kanë gjithë një vrejtje dhe kanë thonë, po kale lëdhine keferu leula në zira alehi lë Kur'anu gjumletën wahide. Thanë, pëse s'po të vjenë ty Kur'ani për njëherë? Na kena një që Injili ka zbrit për njëherë, Zëburi ka zbrit për njëherë, Teurati ka zbrit për njëherë. Qka u po ti ndryshe? Po thu pejgamber si kur ata, aty një ka orë për njëherë libri, ty po të vjenë pjesë-pjesë. Edhe pëse prapë po themë, kjo vrejtja aty në absolutisht s'ka pas kur farë kuptimi, po ja që ata e kanë formulu si vrejtje, Allah i madhruar thot, këdhelike, linu thebë bite bihi fuadek, ne e bojmë zbritjen e Kur'anit gradualisht, dhe pjesë-pjesë, në këtë form, me një qëllim, që ty me ta forcu zemrën, ty me ta stabilizu zemrën, warat të lënahu tërtila, edhe atë ta kemi mundësu me e ledzu, ashtu si duhet. Këto ishin ajetet, që flasin për zbritjen e Kur'anit pjesë-pjesë, mirë, por nuk e përmendin kohë zgjatjen. Ndërsa të kohë zgjatja gjithsesi duhet me u shërby me ata që e kanë përshkru atë kohë, me ata që e kanë përcjell atë kohë deri te brezat tjerë, për me e marrë vesh se sa është ajo kohë e cila ka zgjat. Gjithsesi ekzistojnë disa divergjenca, disa mos pajtime në mesin e djetarve se sa është kohë zgjatja e zbritjes e Kur'anit, por kur ti analizojmë të gjitha së bashku, prap do të kuptojmë se nuk ka divergjensë. Mbetet a i mendimi i gjithë njohër, që gati që s'ka kush që se din, se Kur'ani ka zbrit për 23 vjetë. Edhe atë, jo 23 vjetë saktësisht plota, po 22 vjetë e disa mujë, që e shënojnë kohën kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka jetu edhe e ka kalu si pejgamber. Çky çndrim, pra, çky mendimi dietarëve është më saktë edhe këtë e përfaqësojnë shumica absolute e dietarëve. Ata mbështeten në disa transmetime. Enes ibn Maliku thot unzil al-Qur'anu alayhi, yani an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa ibn 40. Fot ka fillu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me ardh shpallja, Enes e thot. Ka fillu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me ardh shpallja duke qenë ai në moshën 40 vjeçare. Çka është një transmetim, çto i citot pika mbyllën thojzat edhe përfundon ky kapitull. Hadithi tjetër është hadithi ose transmetimi i Aishës radhiyallahu anha, e cila thot tufiya an-nabiyyu sallallahu alajhi wasallam wa umruhu 63. Fot ka vdek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në moshën 63 vjeçare. Edhe që kjo transmitim që të përfondar. Ibn Abbasi, në të vërtet, është aji i cili i përmend të dy gjanat të bashk. Ibn Abbasi e thot, pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i ka arë shpallja në moshën 40 vjeqare. Pastaj si pejgamber ka qëndru dhe ka vepru në Mekë 13 vite, pastaj ka emigru në Medinë dhe atje, para se të vdiste, ka qëndru, vepru
10 vite. Të më thoni Ibn Abasi, këtu tani e jep komplet fotografin. Që do me thonë, 20 vjeç ka jetu pejgamber, sot para se me qëmë pejgamber, 13 vite në Mekë, 10 vite në Medinë, bojnë 63 vjetë, kur t'ja e kështë vitet e shpallis, mbesin 23. Vesh për me ilustru, do më thonë që ka edhe mendimet tjera, ka djetarë që kanë thonë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë pejgamber 20 vjetë. Do thonë moshën 40 vjeqare i ka shpallja, 20 vjetë ka vepru si pejgamber, moshën 60 vjeqare ka vdekë. 10 vjetë ka qëndru në Mekë, 10 vjetë ka qëndru në Medinë. Gjithsesi, një shprehje e këtill nuk është gabim. Edhe pse duket çudi, janë pyetje 3 vjet diferencë. Mirë po, ka ekzistuar logjikën e atyre që janë marrë me historinë atë kohë, që, për shembull, në vend 13 viteve me thonë 10 vite. Ose në vend 18 viteve me thonë 20 vite. Me i rumbullaksu senet. Do të thonë me i rumbullaksu, jo me u marrë me cikrime. Edhe në bazë kësaj, do të thonë historianët edhe studiusit e kësaj lamie thonë se që kjo ka ndodhë me qëta njerës që kanë thonë kështo. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka jetu 63 vjetë, por ata kanë rumbullaksu në 60. Në Mekë ka qëndru 13 vite, kanë rumbullaksu në 10, në Medinë ka qëndru 10, gjithë janë unanim, edhe kësisoj, dhe më thonë ka qenë ose vim në përfundim, se shpallja e Kur'anit ka zgjat 23 vite, prej fillime, dhe më thonë prej shpallje së parë, e dirit e shpallja e fundit. Sigur se e përmendi Ibn Abasi, ajet, ose grup ajetesh, nga njerë shpallë një kaptin e tonë, nga njerë një piesë, nga njerë disa ajete, nga njerë një ajet, nga njerë një piesë e ajetit. Gjitha këto, si mbas nevojës, edhe si mbas asaj që Allahu i madhruar e ka parapa me urtësin edhe me dijen e vetë. Sido që tjetë, kur ka përfundu, kur është plëtsu zbritja e Kur'anit, kur është plëtsu Kur'anit, qëto ajet, gjitha ajetet e Kur'anit, kur kanë ardhë, atëherë që ka ndodhë, ka përfundu shpallja në tokë, ka përfundu, është mbyllë kjo derë e kontaktit të qelit me tokën. Ska më shpallje. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguari i fundit, ma kane Muhammedun eba ahadin min rijalikum, walakin Rasulullahi wa khatamen nabijin. Nuk është Muhammedi, nuk ishte babai ndonjërit prej burrave të juaj, se të e ditë që djemë të pejgamberit ka vdekë dvegjet, të thonë asë një prej tyne nuk është bo burë, mirë po është i dërguari Allahut dhe khatem e nëbijin, nëse lexohet me tëja, me fetha, khatem, nën kupton i fundit. Nëse lexohet tëja me i khatim, nën kuptohet çka? Vul. Të dy shprehjet e kanë të njëjtin kuptim. I fundit edhe vula, do të thonë i fundit është i fundit, s'ka më masti, vula mshehet, s'ka më prap masti, edhe mbetet që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguari i fundit, Kurani është shpallja e fundit, edhe me përfundimin e Kuranit, me kompletimin e Kuranit ka përfunduar shpallja përgjithmonë. Besoj që nuk e bëhë shumë, me i thonë edhe një dy-tri fjallë lidhur me qëka na hynë punë këtë qëto informata. Pra shqyë se do t'ishte e tepërt si kur na të ngarkoheshe me informatat kësaj natyre, që gjithë se si trajtimi i këtyre temave nuk është i lehtë, mendoj që nuk kini të e përjetuat kënaqësin e thjesht një dersi kur një këshil e veçando si një njari o si një ndodhi talkun zemrën. Këto e një informata thjesht bajegit tronda për edhe për trunin edhe për zemrën. Mirë po, që në hynë në punë? Në punë në hynë se shpallja, sikur se thot Ibn al-Qayyimi, rahimahullah, të gjitha diturit, njohurit, shkencat, zanatet e njerëzimit janë pjell e përvojës. Munu me thonë ta shumë përështoj dhe eksperimentit. Dhe më thonë, asë një shkencë nuk ka lindë ashtu qëfare është sot. Thojnë, bazat e mjekësisë i ka vënë filani, bazat e kësaj filani, bazat e kësaj filani. Ka ardhur ai tjetri, i ka marrë ato baza edhe i ka
i ka ngrit edhe pak, i ka kultivu edhe pak, i ka zhvillu edhe pak. Edhe këtë shkencat janë qështo. Dhe o thonë se cili e ka dhonë kontributin e vetë njërë që ato njëri me u zhvillu, me u përpunu. E vrejmë se shumë shkenca ose shumë informata shkencore, ta shtu qujtina shkencore, me kalimin e kohës dalin të pasakta. Do thonë ndodhë, kur shkenca ka thonë kështu, pas e një ka dalje ka dalë se shkenca pas ka gabu. A, do me thonë, shkenca nuk koka e pagabushme, edhe shkenca nuk është absolute. E sidomos nuk është absolute duke e pas parasysh se burimin edhe kultivimin e ka prej kujt prej njeriu. Njeriu nuk është absolut. A pe kuptojmë deri këtu? Se po duhet me artë një pikë tjetër shumë e rëndësishme. Thot Ibn al-Qayyim, përveç thot, asaj cilën na duhet, përveç asaj cilën na e bojmë me zgjedhjen tonë, po e synojmë një gjatë caktume. E synojmë knatësina Allahot fuqiflot. Na e bojmë me zgjedhjen tonë, jemi të lirë me vepru ose mos me vepru qëto, mirë, po deri sa e synojmë knatësina Allahot, atëherë, shkenca nuk na e mundëson një gjatë tjilë. Përvoja e babës, e gjyshit, e pleqve, asaj prapë nuk na e mundëson. Qka është aje që na e mundëson? Shpallja. Shpallja është aje cila na të regon qysh shkohet në gjennet. Qysh fitohet kënaqësia Allahut fuqiplot. Qka kërkon, qka pret Allahu prej neve. E këtu nuk ka shkenca dhe nuk ka eksperimente. Këtu ka vetëm shpallje. Por që ta, kur do njeri me kon fetar, kur do njeri me u bo musliman, kur do njeri me shku në gjennet, pa shpallje le të haron që ka me e bo një gjatë tim. Kjo vlen për ata që janë brenda kornizës e islamit. Do në me kon musliman, me shpallje doat. Por ata që janë jashtë kornizës e islamit, kjo vjen shpreje e halama shumë, mirë po aty në skia së shqyu kalëcan. Dhe më thonë, do njeri me shku, për që ata thonë, me shku në parajs, nuk ka parajs, Allah, pa të tregu Allah u ka dosh mira. Pa e vetë zotin o zotë, kalëcan ti mu cila është rruga e cila shpije në parajs. Rruga e cila qënë në gjennet. Rruga e cila qënë teknatsia i jote. Në bastë kësaj, nuk kanë njerëzit nevoj për asgjo ma shumë se sa për shpalljen, duke qenë se këto tjerat po muj kanë me i arrit. Sot me pas pak pare, dëvyn dikosh, dëvyn moleri, shkon e gjon molerin edhe ta krym punën. Dëvyn elektricisti, e gjon elektricistin ta krym punën, instalu si ujit, zdo njone. Amo vjen puna, ti po dënë me hinë gjennet, vëllaj, sa të dush mund është me pas pare, mirë po, pa u marë ti vetë drejt për drejt me atë punë, nuk ka mundësi dikosh me e kry këtë punë për ty. Që kjo është rëndësia e shpalljes njëtën e njëriut, në pikat shkurta, gjithë se zinë. Shpallja e Kur'anit, që e ka karakteristikën e gradualitetit, edhe ato që thamë, Kurani i ka përjetu tri zbritje, dy pe tyre kanë qenë inzal, një ka qenë tenzil. Dy kanë qenë zbritje tërsishme të Kuranit, e njëra ka qenë ngritje graduale, unë i kësha pa qef na me e kuptu një porosi prej kësaj. Kurani do të me e marë nga si pansi, se përfundimi i shpaljes ti na obligon me këta. Nuk e kim na luksin, me thonë vëlla, 11 vjetë ose 12 muslimant në meke, veç për besim kanë fole ose janë falë. Masane në vitin e fundit sa kanë jetu në meke o shpalë namazi, masane në vitin e dytë mas i zrejtit o shpalë agjerimi, e zeqate, e hajt e kështu më radhë. Na nuk i kemi atë luks, me thonë në porit 12 vjetë, veç për besim, mas 12 vjetë e pjanisim u falë. Pse se Kurani ka zbrit, na do të me përjetu atë zbritjen kompletet Kuranit. Mirë po, duke e pas parasysh natyren njerëzore, që është e pamundo njeriu me e marë krecët liber, ose me e marë Kuranin komplet edhe me e thonë hape gojen, krecë që kjo është për njëherë për ty, edhe me automatizën krecët me i ditë është e pamundo, atër këtu vjen shprej e gradualiteti, jo si model konkret i legislacionit, jo si model konkret i, mëlla mas pari, mas i kini mu falë, mos pini raki, po mas i aci e grani, se din sabak filni, jo, qështu jo, alkoholi është haram edhe o kry më abeti. Mirë po me i thonë dikujtë, vëlla, hajtë njësja ka njëherë me një gjumaj, ta një kadal kadale, hajtë edhe qëto, po, se s'ka rrugdani tjetër. Do vë thonë qështu, është mirë na me e bo atë kombinimin mes tansis edhe gradualitetit. Për tansi, e kemi urdhin e Allahot fuqiplot, ja ju helledhina amenu,
udhulu fi silmi kafe. Ojo që keni besu, hyni në islam komplet. Me komplet qenjen e juj, me komplet e veprimtarin e juj, por edhe aplikoni islamin komplet, ashtu që shashtë mosboni, do të thonë përjashtime. Nuk guzon besimtari me pas qëndrim seleksionus në imësimeve të Allah të fuqë plot. Mirë po, praktikisht ashtë e mundën, gjitha këto me apliku, sigurisht jo. Por që ta egzistojnë prioritetet, por që ta edhe kur mësojmë, 28 shkronja të Koranit, së mundën me imësu tëra për një. Imësojmë ka 2, ka 3, ka 4, ka 5, mirë po, shkon me gradualitet. Po, gradualitetin do të me e marë vetëm si lehtësim praktik e jo si parim. Dhe do të me e kuptu se këtë Kur'an për me e bartë është i randë. Është shumë i randë, me këtë peshë, me këtë rëndësi, e ka pranu edhe e ka përjetu vetë Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. Dhe për një gjohë kur thuhet se është i randë, ajo vrejtje, ajo paralajmërim, nuk ka tjetër qëllim përveç se me ngacmu seriositetin të ajë personë. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam kur i ka thon Allahu azza wa jall inna sanulqi alayka qawlan thaqila, ne kemi me ta dhon ty një fjalë e cila është shumë e rëndë, për qëllim e ka pas përgatitu se puna është shumë serioze. Edhe na muslimanët kur i kuptojmë këto gjëra, edhe sa çka ka përjetuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam derisa ka pranuar Kur'anin, edhe na duhet me kuptuar se këtë Kur'an që e kemi është shumë e vërtetë që jemi të privilegjuar, jemi të nderuar, aty është fama jonë, aty është fitoria jonë, aty është krenaria jonë. Mirë po, kjo punë don seriozitet. Me mungesë serioziteti, do më thonë, nuk mundet me ujecë për para. Po e përmbylli, mas i mrejtëm dhe rishto, me një thanje të Khalid ibn al-Velidit, radiallahu ta'ala an. Ai thuhet se dikur, kur ka bo që ka bo, e ka kap mushafin një dit, e ka kap Kur'anin dore dhe ka fillu me qajt, i ka në rjedhë vjatë. Edhe ka thonë, o Kur'an, ma bon halal se s'kom mujtë, me u marë shumë me ty, se jem kon i angazhum me gjihad. Jem kon i angazhum me gjihad. E njën e kishë bo një far forje, ta që i kështu, kishë thonë ndërsa na muslimant e sotet do të me i thonë, o, Kur'an na e bon halal se na jemi kon të angazhum me gjihaz. E gjihaz je thonë qëfar do loj aparati, e për qëllim qëta aparatat që i marë gjithë ditë ndore dhe flasim me gjishta me ta. Se jemi, dhe më thonë, të këshumë pas mushafin ndorë, sa e majmë telefonin. Ose gjysën e kohë, sa e majmë telefonin ndorë, sigurisht të këshumë pas punë të shumë mami. Mirë për fatë kësisht, kemi qërë gjithmonë me konë online, në shërbimet e rjetit telefonik, në shërbimet e internetit, në shërbimet e asajt, kësaj, ndërsa me konë online me fjallën e Allah, subhanahu wa ta'ala, fare pak realisht po të regojmë interesim, edhe pse na vjen keq me pranu. Mirë që po na vjen keq me pranu. Mirë po, mendoj se situatën do të me ndru kah e mira. Allah është përbletë shumë për omendje. Në këtë temë, pra, Kurani dhe thirja, i kemi edhe tri takime, insha Allah.